Qeveria shqiptare ka hartuar ndryshimet në ligjin për gjendjen civile. Nisma e cila është punuar në Ministrinë e Brendshme dhe është paraqitur për konsultim publik, synon deklarimin e vendbanimit të qytetarëve. Ndryshimi propozuar sjell kontrollin dhe verifikimin e banesave, thënë ndryshe një veting për pronat e palueshme të qytetarëve shqiptar brenda ose jashtë vendit. Në nenin 4 të projekt ligjit parashikohet ndryshimi dispozitës, për nenin 14 të ligjit deklarimi i vendbanimit, ku parashikohet detyrimi i shtetasve për deklarimin e adresës së çdo banese që ka në pronësi, brenda ose jashtë vendit, brenda 6 muajve nga hyrja në fuqi e ligjit, duke zgjedhur ndërto vendbanimin e tij. Sipas këtij formulimi përcaktohet detyrimi i shtetasve për deklarimin e të gjitha adresave të banesave në pronësi të tyre, për të cilat duhet të përcaktojë vendbanimin e tij. Sipas pikës 2 të dispozitës së propozuar, përcaktohet se shërbimi i gjendjes civile do të ofrohet për shtetasit pasi të respektojnë detyrimin e mësipërm, duke parashikuar si kusht detyrimin për të deklaruar adresën e çdo banese në pronësitë të tyre, sipas ligjit për adresat. Neni 5 i nismës parashikon që regjistrimi fillestar i vendbanimit të bëhet në zyrën e gjendjes civile të njësisë administrative që ka në jurisdiksion territorial banesën e deklaruar si vendbanim, duke përcaktuar njëkohësisht se shtetasi nuk mund të deklarojë më shumë se një vendbanim një herazi. Po ashtu parashikohet ndryshimi i vendbanimit që ka në jurisdiksion territorial vendbanimin e ri, jo më vonë se 30 ditë nga ardhja në këtë vendbanim, duke përcaktuar se njëjti afat zbatohet edhe për deklarimin e vendqendrimit. Sipas relacionit që shoqëron nismën ligjore, ky proces i shërben zgjidhjes së problematikave të evidentuara për çështjet e adresave të shtetasve.